ne po bashkëtojmë. Dhe ta kesh marrë vesh nga portalet, që ne të dy po bashkëtojmë. E konfirmuan ata, po ne, se këtu është dilema më e madhe. Po e kanë thënë ata, e kanë thënë Zotë më atë lartë. Po qëfar është bashkëtesa? Si kemi qëndruar ne, ka që ko bashkë? Jo, unë flërë, ti flërë, zgjohemi, po vaktet zgjohemi. Si hami, ham të tre vaktet bashkë, po veç e veç? Po më dregën e a jashtë për vetë. Në familjet, për kace, po në shpit, nejse, nuk ka rëndësi. Ajo, që më bënë mua më shumë përshtypje është që gatrojnë dhe emrat, më kupton? Emrat e familjarëve, po. Emrat e familjarëve, fëmijëve në këtë mes, që është absurditet i madh, merrin më shumë informacion. Vetëm nëse rroj i pallati punon në një portal edhe, i ka dhënë ai informacion. Të gabuar, me sa duket, ose e kene gatuar me një personazh tjetër, me gjitha të... Dhe kem pas kozma. Kjo është realiteti, ja? Kjo është realiteti, mendoj se lajmi më ini momentit mund tjetë cili është trendi çantave që po bënamin këtë verë. Pa diskutim. A të din të shkuen. Me gjithë në kemi një mesaj. Jetoj në jetë. Qoj pa kam. Life is beautiful. E ndërtojnë vetë atë si të duham ne. Mos bashkjeto më, ka që po të thëmë. Mos bashkjeto më, se... E prish më abeti. Mos. Ri dhe bashkjetondi. Një më abet ke, ri bashkjeto. Mos bashkëtojmë të mëjë. Jo, prejo. Okej, mos të shkojmë të bashkëtosh.